Këtë javë në Jeta në Kosovë në ora 20:20 ndiqeni debatin me artistët që fituan çmime në festivalet e Evropës për punën e tyre në filmin Babai. Bab. Cilat janë peripecit në të cilat kaloi Visar Morina regjisor, prej momentit që filloi realizimin e këti filmi para 7 vjetve. Me thonë drejten, nuk e kumë ditë që ka më pretë. Kështu që një farë mënyrë e përkuptoj, edhe pse njerëzit në fillim kanë pasë, pak nuk e në kohë shumë letë më bindë. Po në fakt, me gjithë, ju vetëm punët, po dhe njerëzit që edhe kipën, ka qenë për mu veçërsia më e madhe. Ndiqeni Jetën në Kosovë të enjtën në ora 20:20 me edicion special nga premiera e filmit Babai në Doku Kino të Prizrenit.